Të panjohurit, të pa aktivizuarit, se s'janë dhe të panjohur fare, po të pa aktivizuarit, mendoj që bëhen pjesë pazaresh në këtë moment. Edhe ndihen edhe komod, mendoj që ndihen shumë komod me pazaret që mund të kenë marë, që të bëjmë përçarjen e votave, sepse me sa po shikoj, janë pothuaj se të djath të gjithë. Nuk është që ka... Në basë edhe si ka pranuar, po doja ti kandidoj. Se po tani nuk do kandidojnë të gjithë. Po nuk është ideja e se kanë hasur në gara. Po pa listën e kandidatëve të Këshillit Bashkiak për PD-s për Tiranë, unë njoh asnjë pesë emra. Unë një fjalë disa më shumë, unë një fjalë çik më shumë. Pastaj gjysmën e KLSI-s, sa ka PD-ja, janë këtu problemi bashkë. Partia Demokratike me sa mbaj mendun që i ndjek këto zhvillimet, nuk është i ndjek fare 100%, po i ndjek dhe bëri propozim që ofrouni për antarët e Këshillave Bashkiak. Kur ka bërë këtë propozim? Po, është publik. Është publik, ja do ta gjejmë dhe do ta them. Nuk shumë lafë, e kanë bërë, si kanë zgjedhur, si kanë zgjedhur antarët. Nuk e di, unë nuk u ofrova. Nuk u ofrova. Okej, do të hym dhe kemi analizën, por dhe kandidatët që janë zgjedhur sot në primare mund të shkonin. Primare si të gjë, aty jam në rregull. Po, Redoni, jemi në kushtet e kandidimit për herë të 7 nga Partia Socialiste dhe për herë të 6. Të njerëzve që kanë kaluar nga SPAKU dhe kanë bërë një xhiro, të njerëzve që kanë pasur edhe president penal. Po flasim për të tjerë që nuk plotësojnë dot listën. Unë dua të qëndroj këtu në këtë moment. Njerëzit e rinj